Politika në ABC News mundësohet nga DigitalB. Shkarko tani aplikacionin DigitalB kudo, falas në App Store apo Play Store. Dhe shijoje pa limit, sepse ju adhurojmë për një muaj të tërë. Por nëse abonoheni 3 apo 12 muaj në DigitalB, ju adhurojmë DigitalB kudo deri në fund të abonimit që kryeni, sipas paketës që zgjidhni. DigitalB, kudo. Në 15 mars të vitit 2016, Shqipëria dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të shënojnë 25 vjetorin e rivendosjes së marrëdhënieve diplomatike të ndërprera për 52 vjet, që prej pushtimit nga Italia fashiste deri në rrëzimin e diktaturës komuniste. Pak javë para këtij kremtimi, në aeroportin e Rinasit mbërriti të dielën e 14 shkurtit 2016, John Kerry, i pesti sekretar shteti që viziton Shqipërinë në këtë çrek shekulli demokraci, bashkë me një president amerikan, George W. Bush, në vitin 2007. Kjo nuk është hera e parë që një zyrtar kaq i lartë i Shteteve të Bashkuara të Amerikës mbri në Tiranë. Përveç vizitës historike të presidentit George Bush, më parë katër sekretar të tjerë të shtetit kanë qenë në vendin tonë. Sigurisht që vizita më historike është ajo e James Baker në vitin 1991. Shqipëria që ende nuk ishte dalë plotësisht nga diktatura 45-vjeçare komuniste, priste për herë të parë një zyrtar amerikan, i cili u prit në mënyrë madhështore nga shqiptarët. Më pas në vitin 1998, ishte Madeleine Albright ajo që viziton të Tiranën në një periudhë as pak të mirë për shqiptarët, të cilët vuanin ende pasojat e vitit të mbrapsht 1997. Në majin e 2003-shit, ishte Colin Powell, krau i djathtë George Bush ai që kishte radhën për të mbritur në Shqipëri, i cili për disa orë u takua me krerët më të lartë të qeverisë asaj kohe. Ndërsa në muajin jubilar të shqiptarëve në nëntor të vitit 2012, vendi ynë vizitohet nga Hillary Clinton, e cila pas vizitës në Algjeri, Bosnjë dhe Kosovë, vizitoi dhe Tiranën. Shtetet Bashkuara kanë qëndruar me ju për 100 vjetët e parë të pavarësisë tuaj. Ne do të qëndrojmë me ju për 100 vjetët të tjera, edhe për 100 vjetët tjera tjera, edhe për 100 vjetët tjera pas tjera. Kjo thënie e zonjës Clinton në kuvendin e Shqipërisë do të provojë edhe pas një momenti delikat që kaloi marrëdhënia mes dy vendeve në nëntor të 2013-s për çështjen e armëve kimike. Vizita ishte paraprirë nga hipoteza politike për agjendën e takimeve të shefit të diplomacisë amerikane. Takimet e posaçme të punës si me kryeministrin ashtu edhe me kryetarin e opozitës, komunikimi për disa minuta në Rinas me presidentin e Republikës, por jo një ndalesë në kuvendin e Shqipërisë, siç ka ndodhur me paraardhësit e tij, apo mungesa një takimi me kreun e kuvendit Ilir Meta, që prej 3 vitesh është një aktor jo papesh në vendimarrje. Për herë të parë, një sekretar shteti u prit në aeroport nga presidenti i Republikës, që i uroi mirëseardhjen e bisedoi pak minuta me të. Me mbritjen në selinë e qeverisë, takimin e parë zoti Kerry e pati me homologun shqiptar Ditmir Bushati, me të cilin ka nënshkruar në prill të 2015-s në Washington deklaratën për partneritetin strategjik mes dy vendeve. Homologun e tij amerikan, kreu i diplomacisë shqiptare nuk e priti në Ministrinë e Jashtme, por në Kryeministri. Ditmir Bushati shtrëngoi duart me John Kerry në hyrje të selisë qeveritare, pas fotografive të rastit sipas ritualit protokollar. Dy ministrat e jashtëm zhvilluan një takim i cili ishte edhe i pari në agjendën e vizitës në Tiranë të sekretarit amerikan të shtetit. Pas takimit me Bushatin, Kerry u prit po në Kryeministri nga shefi i qeverisë shqiptare. Edi Rama fillimisht i tregoi mikut amerikan zyrën e tij, shoqëruar me shpjegimet e rastit, nën syt vëzhgues të Ditmir Bushatit dhe Victoria Nuland, ndihmës sekretares amerikane të shtetit për çështjet europiane. Me diplomaci, Kerry nga ana e tij shfaqi interes për produktin artistik të kryeministrit shqiptar, që mbush muret e zyrës së Ramës. Më pas, sekretari amerikan i shtetit u shoqërua në sallën e hartave, ku zhvillua dhe takimi zyrtar mes tij dhe kryeministrit të Shqipërisë, pasi ky përfundoi së shpjeguari edhe këtu dekorin e ambienteve përreth.
Si pas agendës zyrtare, takimi mes Kerry dhe Ramës duhet të ndiqe nga prononcimi përbashkët për mediat, por ndërsa të gjithë prisnin shfaqen e tyre para kamerave, Edi Rama kishte të tjera plane. Kryeministri shoqëroi Kerry në të gjitha ambientet e qendrës për hapje dhe dialog, e njohur me emrin COD, ku krye diplomati amerikan firmosi edhe librin e përshtypjeve. Pare se të rikthente te Kerry në shinat e agendës zyrtare, Rama i dhuroi atij dhe një përmbledhje të printuara me pikturat e kryeministrit, të cilat prej muajsh i ekspozon në vende të ndryshme të botës. Publikisht, sekretari Kerry përcolli mbështetjen në Washingtonit për reformat e ndërmarra nga qeveria Rama, duke veçuar reformën në drejtësi, për të cilën kryeministri u angazhua në një afat përmbyllës. Objektivi i përbashkët, edhe për shkak të implikimeve të drejtë për drejta që ecuria e reformës ka në procesin e integrimit evropian, është që marsi të jetë muaj i votimit në kuvend të paketës së ndryshimeve kushtetuese. Kam shumë besim se do t'ia dalim dhe fakti që nuk jemi vetëm, po me Shtetet e Bashkuara në krah, e bën krejtësisht arsyeshëm optimizmin për sukses në këtë ndërmarrje historike për Shqipërinë e shekullit 21. Dhe jam inkurajuar shumë nga paketa e reformës në drejtësi që është duke u shqyrtuar për të përmirësuar gjysorin dhe për të lejuar një goditje më të madhe kundër korrupsionit. Kjo kërkon mbështetjen e çdo shqiptari. Shtetet e Bashkuara janë absolutisht të përgatitura dhe të gatshme dhe unë jam këtu në që ta konfirmoj këto në emër të presidentit Obama që ne jemi me ju në këtë transformim. Ligji për dekriminalizimin, i miratuar me konsensus fal një lobimi të fort ndërkombëtar, u mor si shembull nga shefi i diplomacisë amerikane për të theksuar se Shqipëria është në rrugën e duhur. Prova është absolutisht e qartë dhe Shqipëria duhet të jetë shumë e kënaqur me këtë fakt që Shqipëria është duke lëvizur në drejtimin e duhur. Ju jeni në rrugën e duhur. Më ka bërë përshtypje personalisht miratimi i legjislacionit që pengon kalimin e kriminalëve në sistemin politik. Ky është një hap i rëndësishëm, një hap kurajoz dhe është një hap domethënës përsa i përket rrugës që Shqipëria ka ndërmarrë. Me këtë atmosferë, kryeministri e përcolli në dalje sekretarin Kerry, e në bulevard, të dy u ndalën me qytetarët që ndodheshin në trotuarin pranë kryesisë së kuvendit. Për të drejtuar më pas drejt Hotel Rognerit, ku zotin Kerry e priste kreu i opozitës Basha me 4 deputet të ti, kryetarin e grupit parlamentar Paloka, nënkryetarin e kuvendit Spaho, nënkryetarin e komisionit të jashtëm parlamentar Bumçi dhe zëdhënësen e grupit parlamentar Tabaku. I sigurova në këtë takim që Partia Demokratike ashtu sikundër ka bërë deri më sot do të vazhdoj të jetë në krye të përpjekjeve për ruajtjen dhe konsolidimin e standardeve euroatlantike të demokracisë, shtetit ligjor dhe të drejtave të njeriut, ecim përpara me reforma shumë të rëndësishme, siç është reforma në drejtësi, në përputhje me rekomandimet, standardet, normat e pranuara bashkarisht, siç janë ato të Komisionit Venecias, si dhe çështja kyçe e demokracisë shqiptare, çështja e zgjedhjeve të lira dhe të ndershme. Mesazhet e sekretarit Kerry për reformat antikorrupsion ishin kryetituit e medjave ndërkombëtare. Por disa prej tyre veçuan edhe temën e mujahedinëve iranian që strehohen në Shqipëri me kërkesë të aleatit amerikan. Associated Press shkruan se Kerry, duke u kthyer në Shtetet e Bashkuara pas një qëndrimi 4 ditor në Gjermani, bëri një ndalesë të shkurtër në Tiranë për t'i kërkuar qeverisë dhe partive opozitare që të mbështesin paketën e reformave e cila qëndron pezull në parlament. Sipas kësaj agjencie lajmesh, këto reforma janë një hap i rëndësishëm i Shqipërisë në antarësimin në Bashkimin Evropian, dhe çelësi që Shqipëria të përmbush detyrimin e strehimit të mira mujahedinëve iranian nga Iraku. Për rreth 18 muaj, Shqipëria ka marrë rreth 1000 pjesëtar të grupit të ish të burgosurve opozitar iranian në Irak, dhe ka planuar se do të marrë edhe 2000 të tjerë. As Kerry dhe as ndonjë zyrtar shqiptar nuk e përmendi këtë çështje, shkruan Associated Press.
Gjithashtu, Associated Press bën të ditur se qeveria amerikane i ka dhënë Shqipërisë deri më tani 20 milion dollar ndihmë për të mbështetur reformat, si dhe 5 milion të tjera shtesë që do t'i jepen këtë vit. Ndërsa agjencia e lajmeve Reuters shkruan se ky fond ndihme për Shqipërinë është lëshuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës pasi Tirana në këmbim ka ndihmuar vazhdimisht Washingtonin në qëllimet e tij në politikat e jashtme. Një takim me anëtar të shoqërisë civile në mjediset e Muzeut Kombëtar dhe një tjetër takim spontan me qytetarët në rrugë përmbyllën vizitën disa orëshe në Tiranë të sekretarit amerikan të shtetit John Kerry. Vizita ishte një konfirmim i marrëdhënies speciale që vazhdon mes Shqipërisë dhe Shteteve të Bashkuara e që i bashkon të gjitha palët politike në Shqipëri pas një mëdyshje. Ndodhem këtu sepse jemi miq. Dhe dëshiroj ta theksoj këtë gjë. Ne jemi alat. Dhe kemi interesa të stërmëdha të përbashkëta dhe kemi përshkruar një rrugë shumë interesante dhe të veçantë marrëdhëniet tona diplomatike që sikurse na ndërmendi dhe kryeministri, ne përkujtojmë 25 vjetorin e marrëdhënieve tona diplomatike pas një muaji. Me Shtetet e Bashkuara nuk na ndan asgjë dhe na bashkon gjithçka. Trupat tona do të vazhdojnë misionin e tyre në Afganistan për krahatyre amerikane dhe do të qëndrojnë aty së bashku me aleatin ton të madh deri kur të jetë nevojshme. Me sekretarin e shtetit biseduam natyrisht edhe në lidhje me kërcënimin terrorist dhe thellimin e bashkëpunimit ton në luftën kundër terrorizmit ndërkombëtar dhe ekstremizmit të dushëm, edhe si pjesë e koalicionit botëror kundër ISIS-it. Jam edhe njëherë shumë mirënjohës sekretarit Kerry, që ndau kohë, posaçërisht, për të bashkëbiseduar me opozitën, unë e konsideroj këtë një shenjë besimi të madh tek opozita shqiptare, tek Partia Demokratike, dhe i garantoj që Partia Demokratike dhe unë do të bëjmë çdo përpjekje për të përmbyllur me sukses konsolidimin e standardeve demokratike të shtetit ligjor në Shqipëri, për të mbyllur çdo derë instalimit të një oligarkie dhe për t'i hapur rrugë një demokracie pjesëmarrëse për qytetarët shqiptar. Po aq të bashkuar, palët duken edhe për çështjen e padiskutuar publikisht të mujahedinëve iranian që rrezikohen nëse qëndrojnë në vendin e tyre. Strehimi i anëtarëve të opozitës iraniane në Shqipëri me kërkesë të Shteteve të Bashkuara si një proces i nisur që në kohën e qeverisë Berisha kishte gjetur dakordsinë publike të gjitha palëve që për para vizitës së sekretarit Kerry. Për mungesa e transparencës institucionale të qeverisë, kanë ndezur debat. Këtë janë muhabetën hava, e para e dyta punës aktualisht në Shqipëri kanë ardhur dhe kanë qëndruar, apo kanë ardhur dhe kanë ikur mbi 1000 vetë. Kështu që keni parë, keni dëgjuar, keni ndjerë në një shqetësim, nuk bëhet fjalë për persona që janë rrezikshëm, nuk bëhet fjalë për persona që mund të sjellin shqetësime. Aty ku ata janë në Shqipëri, janë jashtëzakonisht të qetë, janë një komunitet që jeton në qetësi. Nuk ka gjë më të turpshme që qytetari shqiptar të mos di asgjë dhe që ta marrë vesh nga John Kerry se erdhi për shpreh falënderime qeverisë shqiptarësh dhe shqiptarëve për marrjen e 3000 mujahedinëve. Kemi marrë 215, një për një u kemi shpjeguar shqiptarëve pse po i marrim. Kjo është një çështje tërësisht humanitare, po vazhdon kjo traditë edhe me qeverinë tonë, bëhet në bashkëveprim me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por jo vetëm, bëhet në bashkëveprim me agjencinë të OKB-s të specializuara për këto çështje. Po si reaguan aktorët politikë pas takimeve entuziaste me sekretarin amerikan të shtetit? Shkarko tani aplikacionin DigitalB kudo, falas në App Store apo Play Store dhe shijoje pa limit, sepse ju adhurojmë për një muaj të tërë. Por nëse abonoheni 3 apo 12 muaj në DigitalB, ju adhurojmë DigitalB kudo deri në fund të abonimit që kryeni, sipas paketës që zgjidhni. DigitalB kudo. Efekti i parë i vizitës dhe i mesazheve të sekretarit Kerry javën politike që lan pas
ishte vënia më njëherë në kushte pune e dy kampeve të politikës. Reforma në drejtësi, për të cilën pritet opinioni final i Venecias, dominoi në mbledhjet e dy grupeve parlamentare. Tek mbledhja me dyer të mbyllura e Partisë Socialiste, kreu i Komisionit të Posaçëm për Reformën në Drejtësi Fatmir Xhafaj u ka shpjeguar për 75 minuta deputetëve socialist për mbajtjen e reformës dhe nevojën urgjente për ta miratuar për shkak të korrupsionit alarmant në drejtësi. Kjo reformë ka qenë çështje e posaçme diskutimi edhe në grupin demokrat. E përbashkëta diskutimeve të dy grupeve ka qenë strategjia për të arritur një marrëveshje pas daljes së opinionit final të Venecias për reformën në drejtësi. Në përfundim të raportimit të Xhafës ka qenë ministri i Energjisë Damian Gjiknuri që ka theksuar nevojën që reforma në drejtësi të marrë edhe konsensusin e opozitës, por ai ka shtuar se opinioni Venecias mund të mos jetë shterues për të gjitha pikat. Ndaj për arsye strategjike dhe për ta shveshur opozitën nga çdo lloj argumenti, Gjiknuri ka kërkuar që të përcaktohen qartë gjërat për të cilat mund të bëhet kompromis dhe gjërat që janë thelbësore e të cilat nuk mund të preken pasi cënojnë thelbin e reformës. Grupi parlamentar i Partisë Demokratike ka vijuar me diskutime për reformën e drejtësi pas largimit të medias. Disa prej deputetëve që kanë folur janë Astrid Patozi, Eduard Selami, Arbeni Mami dhe Josefina Topalli, dhe në tërsi është kërkuar një konfirmim i qartë i artikulimit politik të opozitës, duke këmbgulur që reforma në drejtësi të mos mbetet vetëm në diskutime në nivel ekspertësh. Astrid Patozi ka theksuar se për te i fjalve duhet një strategji konkrete e pa komplekse, se deri ku shkon dhe çfarë lëshon opozita dhe çfarë bëjnë demokratët nëse qeveria nuk përfill kërkesat e tyre. Sqarimet për procesin e reformës në drejtësi kanë dhënë edhe Basha dhe Berisha. Gjatë gjithë këtyre ditëve, kryetari demokrat ka kërkuar një marrëveshje politike për reformën në drejtësi, por sa ai është i bindur se kryeministri Rama do të përpiqet ta sabotojë këtë reformë. Ndërsa sfida tjetër që gjithashtu ka pritshmëri ndërkombëtare, dekriminalizimi, pavarësisht se nuk ka nisur zbatimin, u bë objekt debati javën politike që lan pas. Sekretari Kerry, pasi e vlerësoi dje në Tiranë procesin e dekriminalizimit, e veçoi atë si sukses dhe model që duhet ndjekur. E megjithatë, ja ku është i zgjedhur i Edi Ramës, i besuari i tij në Lezhë, duke prezantuar prefektin i qargut. Ja ku është i dënuari që pas denoncimeve të opozitës, pas qëndrimeve të partnerëve ndërkombëtar dhe pas i ligjit dekriminalizimit e nxori jashtë parlamentit, sot me bekimin e Edi Ramës, qeverisë Lezhën bën emrime, shkarkime, tenderime, vendos për çdo gjë. Edi Rama sfidon hapur dekriminalizimin, sfidon hapur mesazhin e John Kerryt. Ai vazhdon të jap pushtet personave të inkriminuar, vazhdon të mbajë ata afër dhe po i përgatit për zgjedhjet që po vijnë për të deformuar votën e lirë shqiptarëve. Për rastësia sfid ndaj këtyre deklaratave të opozitës, kryeministri Rama gjatë një vizite pune në Kavaj, gjeti rastin të ridikulizon të akuzat që janë bërë kryetarit socialist të Kavajës, Elvis Roshi, se ka ndryshuar emrin për shkak të problemeve me drejtësinë italiane. Disa karta simbolikisht do kisha dëshirë të vinde këtu kriminelli që drejton Kavajën. Edhe kryetari bashkisë, Durrësit. Kemi ngalu i ligj për dekriminalizimin. Dakord? E kemi ngalu i ligj. Si pas edhe i ligji nuk shpëton askush që ka bo diçka. Me zi po pres zbatimin e ligjit që t'i qoni letër lurit i thonë po ky si shpëtoj mu. Po e pat qa boni Elvisi, apo Ervin, si e kredi, se ti s'dije sa e mrake. Nën efektet e këti debatit të brendshëm, kryeministri Rama bërë një lëvizje të papritur në kabinet. Shkarkoi ministrin e financave Shkëlqim Cani, si pas njoftimit të vetë këshillit të ministrave, për punë të mirë. Në vend të Cani do tjetë Arben Ahmetaj, ministri ekonomis, turizmi, tregtis dhe sipërmarjes, ndërsa kjo ministri do drejtohet nga Milva Ekonomi, zëvendës ministri aktuale e shëndetësisë. Largimi i Canit hapi një tjetër debat publik. Për opozitën, ky është konfirmimi i problemeve ekonomike të vendit.
Unë nuk pres dhe nuk shpresoj që do të ketë përmirësim të gjendjes, do të ketë intensifikim demagogjisë për të fshehur të vërtetën, atë që kemi parë deri tani, kush ditë gënjejmë shumë në publik dhe bën demagogjinë, të mund të shojë tek vendi që është më problematik dhe kush dështimi më i madh, por kjo nuk do të sjellë asnjë përmirësim as ndryshim. Alaati Ilir Meta, që prej muajsh nxit nevojën e rifreskimit të kabinetit qeverisës, e konsideroi si impuls të nevojshëm. Unë jam gjithnjë i bindur se gjithmonë ka vend për përmirësime në punën e qeverisë, në punën e parlamentit, në punën e gjithë. Kështu që absolutisht dhe gjithmonë ka nevojë për impulse të reja. Sfidanti i Ramës për kryetar në Partinë Socialiste Ben Blushi thotë se qeveria nuk është në drejtimin e duhur. Problemi nuk janë emrat, është mënyra si po qeverisët. Pra, nëse ka një arsye për të shikuar këtë qeveri, është metoda e qeverisës. Më shumë se emrat. Përgjegjësia e kryeministrit. Mënyra si po qeverisët s'është drejtimin e duhur, do thoshë, sepse kjo shprehje është bërë kështu si mot. Si zakonisht, Blushi i bën oponencë nën kryetari i grupit socialist Tauland Balla. Unë shpreh përsëri keqardhjen për këtë reagim të zotit Blushi, e cila është në vazhdim në disa qëndrimeve të cilat janë në dëm të Partisë Socialiste dhe në formë destruktive ndaj qeverisjes së Partisë Socialiste. Pavarësisht kësaj panorame të brendshme, javën politike që lam pas, nga Bashkimi Evropian erdhën sinjale pozitive se miratimi i reformës në drejtësi me konsensusin e të dyja palëve mund të sjellë hapjen e negociatave të antarësimit. Komisioneri për Zgjerimin Han, por edhe eksponent të lartë të Parlamentit Evropian, duke në një linjë. Ajo që duam të shohim është së pari aprovimi reformës në drejtësi, por edhe fillimi i zbatimit të saj. Por nëse reforma e drejtësisë do të ketë bekimin e Komisionit të Venecias, do të mund të konsiderohet se gjërat po shkojnë në drejtimin e duhur. Por edhe një herë, aprovimi një reforme është diçka dhe zbatimi i saj është diçka tjetër. Do të jetë e rëndësishme që të njihet ajo që do të arrihet në planin legjislativ, ndërkohë që zbatimi i saj është një çështje tjetër. Të gjithë elementët do të shihen dhe ne do të bëjmë një vlerësim të ndershëm dhe tërësor. Unë do të thosha se nëse aprovohet reforma në drejtësi me shumicën e nevojshme dhe të gjitha ndryshimet e duhura në kushtetut, atëherë duhet të ketë një sinjal të qartë nga Komisioni Evropian, drejtuar Këshillit të Ministrave për hapjen e negociatave të antarësimit të Shqipërisë në BE. Nuk e di se kur do të ndodhë kjo, por duhet të ketë një vendim për hapjen e negociatave dhe pastaj punat vazhdohet nga kushdo që të jetë në pushtet në qeveritë ardhshme. Shqipëria po ecë në drejtimin e duhur. Mbeten ende disa gjëra për të bërë, siç është reforma e gjyqësorit, dhe nëse këto mbyllen shpejt, jam i bindur se Shqipëria mund të nisë zyrtarisht procesin e negociatave. Vizita e sekretarit Kerry dhe sinjalet pozitive nga Brukseli, pavarësisht se 5 prioritetet e Bashkimit Evropian ende nuk janë përmbushur, janë një dëshmi e vëmendjes së posaçme të ndërkombëtarëve për vendin tonë, pavarësisht sfidave delikate me të cilat po përballen ato vetë në këtë periudhë, si Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ashtu edhe Bashkimi Evropian. A doja dalin vallë aktorët politik që këto mesazhe nxit se t'i kthejnë në rezultate? Muaji mars do të testojë efektin e angazhimeve dhe të premtimeve të tyre publike. Javën e parë të muajit të ardhshëm, përfaqësuesja e lartë e politikës së jashtme të Bashkimit Evropian, Federica Mogherini, do të vizitojë Tiranën. Pak ditë më vonë, Komisioni i Venecias do të publikojë opinionin final për ndryshimet kushtetuese të reformës në drejtësi, ndërsa në fund të marsit, pozita dhe opozita do të ulen në Tiranë përballë Komisionerit për Zgjerimin Johannes Hahn në takimin e radhës të nivelit të lartë Shqipëri-Bashkimi Evropian. Një gjë është e sigurt, Shqipëria ka shumë probleme, por nuk është asnjëherë një vend i mërzitshëm. Ndoshta nga që nuk jemi ankoma antar të Bashkimit Evropian. Shumë faleminderit. Atëre sfida jonë më e madhe si vend mbetet që edhe kur të bëhemi antar të BE-s përsëri mos jemi mërzitshëm. Mos e kthejmë në një konferencë shtypi të politikës së brendshme. Do të kemi raste patjetër edhe gjatë ditës së sotme, patjetër.
I feel absolutely at home. You can continue. Fakt, unë ndjehem tërësisht si në shpinë time me këto lloj pyetjesh. Atëre po vazhdoj. 2700. Dhe nuk u thua një fjalë qytetarëve tu. E po çfarë seancë le këtu seancë ta seancë ka mund tani. Po s'ja shumë, mos të rrymë. Edhe po më ndërhyve më aty. Shiko, nxjerr jashtë lutem shumë. Nxjerr jashtë. Vagabond. Ju lutem bani qetësi, po runi dhe etikën në komunikim. Ju lutem. Çfarë etike mor? Kërkoni etik. I konsideroni larga qytetarët. Si njoftoni para asnjë vendim? Edhe unë i bashkohem kolegës parafolse, i uroj ministrit të shëndetësisë sot në këtë ditë kaq delikate, që ka ditëlindjen, 48 vjeç. Edhe zoti Beqa na ofroi në mënyrë elokuente shpesh diferencën e shërbimeve që ndodhin midis ne politikanëve dhe qytetarëve, pash për shembull zotin Beqa që vajti bëri check-upin. Më duk një atmosferë shumë e rregullt administrative, pastaj mora vesh që ishte lyer me këtë rast edhe poliklinika atje. Më pëlqeu shumë infermiera që pyeti zotin Beqa, a keni stres? Dhe përgjigja ishte jo, nuk kam. Me pëm drejtën. Gjithsesi, i dashur Beqe, rosh, paç të mira edhe sa më pak stres. Mos haro të votosh, megjithëse ti nuk voton për këtë ligj, do votojmë ne për ty. Faleminderit. Qyteti deri në 2011 as qytet nuk mund quhej më. Një xhep fallco, gjithë plur, gjithë harres i degraduar që i kishin mbetur vetëm ato pseudo dy gishtat atje në mes. Dhe që dukej në fakt si një gisht që i ngrije kavajës çdo mëngjes edhe i thoshte ku të kom pa. Çfarë regjistri kërkon kjo qeveri? Për çfarë kërkon këtë regjistër? Që të shtymë edhe këto zgjedhje pa votuar akoma? Premtimin që na dhat me 23 qershor në Milano, kryeministri dha premtimin se do të votojmë në zgjedhjet lokale. Që do të votojmë në zgjedhjet lokale të Holland. Është e turpshme që mas 25 vjeç këtu flitet se do të regjistrojmë emigrantët. Emigrantët nuk janë tufza që do të regjistrohen. Jam i regjistruar, unë bile keni 20 vjeç që votoni në emër tim, gjithë kjo sallë këtu. Shqiptarët kanë votuar tash 20 vjet, edhe pse s'kanë qenë në Shqipëri. Në zgjedhjet 23 qershorit kam pa emra që unë jam habit, ato s'kanë në Shqipëri kurrë dhe kanë votuar. Do na privoni shërbime, për cilë shërbime? Të konsulatës Milanos. Që s'tjep asë informacion pa i thonë 10.000 lek, 10 euro. Cilat shërbime do na hekni? Ne s'kemi pas asë shërbime nga kjo salë. Migrant nuk shqitën me një thes meli. Që këtu deputet ka me një thes meli, këtu e në deputet melit. Tu s'janë deputet me programe, me ide, me punë. Se me ne, s'mun talin, se ne jetojmë atje dhe nuk e kendi atë mundësi të talinit. Zoti Ndoca, ju lutem, koha ju ka mbaruar. Tashi seancën e drejtoj unë, koha ju ka mbaruar. Po, mund të këshitë dhe në fjallën. Ka 25 vjetë që flasin, për diskutim. Kam rallën të flasin dy fjallë. Atere, fjallën e ka Zoti Dogjani, të pregatitet Zoti Ndreu dhe pastaj... Një minutë, pastaj Zoti Strazimiri. E ka fjallën Zoti Strazimiri, ju lutem, ju adhash jashtë të gjitha regulave. Po, në qovë se jepni nga koha juaj, dakor të jepë. Tashi, më falë, nuk jemi mbledhur për galatë këtu, dakor? Zoti Noca, ju 5 minuta, se së do bëjmë pazar minuta, është këtu, po, merëni dhe një minutë dhe pastaj mbylletë. Jam edhe deputeti i grupit parlamentar Parti Socialiste dhe për shkaqe që kam ngritë që në qarkun e lirës ka edhe probleme tranda sociale. Duke i ngritë të probleme, jam edhe kërcënuar nga individ Parti Socialiste
dhe këtu në këtë sal ka 10 ditë që asa shpërmend se një deputet i Parlamentit Shqipëris kërcënohet me jetë nga njerëz partisë socialiste. Prandaj unë kërkoj që të merren masa për këta njerëz që kanë kërcënuar dhe mos të kalojnë në arrest sikur e keni dhënë tash një javë. Politika në ABC News u mundësua nga Digitalb. Shkarko tani aplikacionin Digitalb kudo, falas në App Store apo Play Store. Dhe shijoje pa limit, sepse ju adhurojmë për një muaj të tërë. Por nëse abonoheni 3 apo 12 muaj në Digitalb, ju adhurojmë Digitalb kudo deri në fund të abonimit që kryeni, sipas paketës që zgjidhni. Digitalb, kudo.